Në zhvillimet nga rajoni, organizata World Vision publikoi sot në Tiranë një studim mbi përhapjen e internetit tek fëmijët dhe shmangjen e rrezikeve për ta. Autorët vënë re se interneti po përhapet me shpejtësi në Shqipëri dhe se fëmijët kanë kontakt të gjerë me të, ndaj propozuan një seri masash teknike që t'i mbrojnë ata nga pornografia dhe lidhjet me panjorët. Korrespondenti i Zërit Amerikës Iliriana Golli njofton nga Tirana. Organizata World Vision sapo ka përfunduar studimin Siguria e fëmijëve online. Nga studimi i World Vision doli se rreth 60% e fëmijëve kanë lidhje interneti në dhomat e tyre të gjumit, rreth 44% pohojnë se shikojnë materiale pornografike në internet çdo ditë dhe afro gjysma e tyre kanë marrë thirrje nga interneti prej personave të panjohur. Kohët e fundit fëmijët po e përdorin gjithmonë më shumë internetin nga telefonat celular. 68% e fëmijëve të intervistuar thonë që përdorin internetin nga telefonat celular dhe kjo është si një zile për ne, për të parë që dhe masat e sigurisë tashmë duhen parë dhe në këto lente. Çfarë masash duhet marrim, çfarë hapash duhet ndërmarrim që interneti të jetë i sigurt për fëmijët edhe në telefonat celular. U intervistuan 900 fëmijë në 6 rrethe të mëdha të vendit, më shumë se gjysma janë vajza dhe mbi 60% jetojnë në zonat rurale. Ndërkaq rreth 70% e fëmijëve të intervistuar nga ky studim kanë pohuar se shikojnë pa dëshirën e tyre materiale pornografike në qendra interneti ose në të ashtu quajturat internet kafe të cilat kanë mbushur të gjithë vendin. We found that as the increase of internet expanded across these countries, sa më shumë shtrihet interneti në 5 shtetet ku zbatua ky projekt, aq më shumë rreziqe shtohen për fëmijët që hyjnë në rrjete online nga telefoni dhe nga kompjuterat, thot zonja Mendi Yamanis, ekspertë ndërkombëtare për mbrojtjen e fëmijëve. Fëmijët marrin ngacmime nga të panjohur në internet, shohin sjelljet papërshtatshme, janë të pambrojtur nga materialet pornografike me të mirë, madje edhe as nga trafikimi i tyre online. Exposure to child pornography, even trafficking online. Këto janë rreziqet kryesore edhe për fëmijët shqiptar, thot zonja Yamanis. Nga ana tjetër, prindrit janë të trembur nga interneti sepse nuk din ta përdorin mirë, por ata duhet ta mbrojnë fëmijën e tyre duke biseduar me të dhe duke i qëndruar pranë. Nga ana tjetër, ata duhet marrin programe sigurie nga kompanitë e internetit për kompjuterin dhe celularin e fëmijëve tyre. Just as children have rights offline, they also have the same rights online. Të drejtat e fëmijëve janë të njëjta si pa internet, ashtu edhe me internet. Kjo nuk duhet harruar asnjëherë. Fëmijët kanë të drejtë të mbrohen, të shkollohen, të jetojnë pa shqetësimin e mesazheve negative prej internetit dhe pa presione nga personat panjohur. Fëmijët edhe duhet të dëgjohen, sepse po ashtu ata kanë të drejtën edhe për lirinë e fjalës, thot zonja Yamanis. The rights for freedom of speech. Studiosit mendojnë se prindrit shqiptar duhet kujdesen më shumë për ta bërë më të sigurt marrëdhënien e fëmijëve të tyre me internetin. Jo që të heqin celularët apo kompjuterat, por të bashkëpunojnë me ta gjatë kërkimit materialeve në internet dhe të jenë vazhdimisht në dieni se çfarë kërkojnë fëmijët e tyre nga interneti. Unë mendoj që sistemet tona të edukimit në familje, në shkollë dhe kudo duhet të vijnë në funksion të këtij akselerimi të këtij procesi të komunikimit mediatik në cilin janë përfshirë dhe fëmijët. Pra në vend që të themi fëmijëve që mos merrni internetin apo s'do të blej kujdiun këto mjetet me cilat ata komunikojmë, ne duhet të përpiqemi të gjejmë ato mjete që duhen për edukimin si thua kulturor të përdorimit të dobishëm utilitar të këtyre mjeteve të komunikimit. Interneti sigurt, thonë ekspertët e World Vision, është gjithashtu edhe një detyrim shtetëror. Qendrat e internetit ose internet kafet duhet kenë ndarje të veçanta për internet të sigurt për fëmijët, në shkollat duhet diskutohet më shumë për internetin e sigurt, ndërsa qeveria duhet të aktivizojë një lundrim më të sigurt të fëmijëve në internet, të ngrejtë strukturat posaçme dhe të marrë raportime të vazhdueshme për këto rreziqe që i shfaqen fëmijëve online. Organizata të rëndësishme si World Vision, por edhe me korporata të nderuar si Microsoft, kemi kryer jo vetëm javën e sigurisë së fëmijëve në internet në Tiranë, Elbasan, Shkodër e një sër rrethesh të tjera, por kemi rënë dakord që të bëjmë edhe përmirësimet e nevojshme në kurrikulën para-universitare për ta përfshirë gjithësisht këtë temë të rëndësishme, si dhe të gjenerojmë trajnime për mësuesit. Ndërkaq që edhe kompanitë celulare mund të ofrojnë prindërve shërbime për internet të sigurt. Po ashtu, parlamenti, prokuroria dhe gjykata duhet forcojnë masat dhe legjislacioni për krimet kibernetike në këtë treg të çrregull të internetit në Shqipëri, ku më të rrezikuarit janë fëmijët. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.